pjesëtve të votimit në kuadër të procesit të verifikimit pas zgjedhor për zgjedhjet e pjesëshme për kryetar bashkie në Shkodër, Dibër, Durrës, Lushnjë dhe Rogozhin, mbajtur në 6 mars. Lidhe me Ergys Gjençajin tani. Ergys, përshëndetje, çfarë informacione është për cilë? Mirësita, përshëndetje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vijon procesin e verifikimit, rinumërimit, si të kundërshtit të materialeve zgjedhore, po ashtu edhe të sletëve të votimit të hedhura nga qytetarët në zgjedhjet e pjesëme lokale të 6 marsit. Është një proces i cili diktohet nga kodi zgjedhor. Kodi zgjedhor bën të qartë se në momentin pas përfundimit të gjithë procesit zgjedhor, pas shpalljes së rezultateve zyrtare nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të zgjedhjeve të garës elektorale, në rastin ton ishin zgjedhjet e 6 marsit, zgjedhjet e pjesëme lokale, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të bëjë verifikimin e fletëve të votimit, por edhe materialeve zgjedhore në 10% të qendrave të votimit për të gjithë njësive ku është zhvilluar zgjedhjet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve hodhi një shorë të disa ditë më parë për përcaktimin e vjetnikimit kësaj shume për 10% të qendrave të votimit. Të ditën e djeshme janë verifikuar, janë rinumëruar qendrat e votimit të cilët u caktuan për Bashkinë Shkodër, Durrës, Dibër, Lushnjë dhe Rogozhin. Sipas informacioneve dhe këshillës së materialeve zgjedhore të kutive të verifikuara gjatë procesit të dieshëm, nuk ka pasur të themi ndryshime nga rezultati i mëparshëm i lexuar pas zgjedhjeve të 6 marsit. Ndërkohë që sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vijon procesin e verifikimit në 44 qendrat e votimit për bashkinë e Vorës. Kujtojmë se në bashkinë e Vorës, qytetarët e Vorës për zgjedhjen e kryebashkiakut të ri aplikuan dhe votuan përmes procesit elektronik. Vota u hodh përmes procesit elektronik dhe po ashtu dhe numërimi i këtyre votave u bë përmes një procesi elektronik. Unë dua të kujtoj njësit që i gjithë këtë proces pa verifikimit nuk ndryshon rezultatin përfundimtar nëse do të ketë do të themi parregullsi të cilat mund ndikojnë në zgjedhje, por gjithsesi gjithë tani pak në kutitë e numëruara ditën e djeshme nuk ka pasur parregullsi. Pra nuk ka të bëj ky proces me të themi ndryshimin e mundshëm të rezultatit në tavolinë, por ky proces i nevojitet KQZ-s për të parë, do të thënë, nëse ka pasur problematika dhe KQZ-ja në momentin kur verifikohen pas këtij procesi problematika, atë me të drejtë në saj mund të t'ia kaloj të gjitha problematika pranë prokurorisë për të bërë ajo, pra institucioni i prokurorisë për të bërë hetimet e caktuara. Ky proces është bërë dhe pas zgjedhjeve shkruar nga ana e KQZ-s edhe pas zgjedhjeve të 25 prillit 2021 dhe ka pasur momente caktuara të cilat për Komisionin Qendror i Zgjedhjeve ja ka referuar prokurorisë për të kryer ajo më pas hetimet e nevojshme. Pra sot rinumërohen 44 kutitë votimit në të cilat u zhvilluan pa votimin. Ne shohim në fakt që janë duke u vëzhguar, duke u monitoruar nga vetë Zoti Celibashi, ne po na shoqërojnë pamjet nga ky numërim. Po, Komisioni Celibashi është një angazhuar në vetë parë gjatë gjithë këtij procesi edhe ditën e djeshme për të parë nga afër gjithë procesin e në verifikimit të rinumërimit të votave si në këtë proces, pa në procesin verifikimit që ka nisur dje të 6 marsit, po ashtu edhe në të njëjtin proces që është zhvilluar pas zgjedhjeve të 25 prillit. Pritet që procesi i rinumërimit të 44 kutive të bashkisë së Vorës të përfundoj brenda ditës sotme, ndoshta rreth orës 13, nëse do marrim parasysh hapat e shpejtësinë e procesit të rinumërimit dhe në përfundim mundet që komisioneri Celibashi të japë dhe një prononcim për mediat. Për sa i përket angazhimit të KQZ-s në proceset zgjedhore, unë mund të them që KQZ-ja pak në ato që kam parë unë personalisht në vend të parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kur komisioneri Celibashi, por edhe nën komisionerja Lajl Bapelinku, kam pasur një angazhim maksimal për sa i përket mbarvajtjes, menaxhimit, administrimit të gjithë procesit zgjedhor. Tonisil. Faleminderit Ergys Gjençaj për informacionin. Faleminderit.